e të dy krave të Partisë Demokratike ke për të krijuar Partinë e Re Demokratike. Rama po e saboton këtë, se ka shpresën të Saliu, po Saliu ka ikur. E ka qarë Rama. Pse? Po se vetëm me figurën e ti fiton. Ky ka vite tëra që ka shkatruar Partinë Demokratike në funksion të votës. Deri sa vetë deklaroi unë nuk pyes për partinë, kam hallin tim. E kuptoni tani ku jemi? Dhe të gjitha këto vinë dhe konvergojnë në një pikë. Çdo bëj Basha. Të shikojmë, nuk e ka punë të lehtë, por PD-ja gjithsesi duhet të rigrupohet që të kthehet opozita në Shqipëri. Gjela, si shikoni ju për shumë, çdo pasdite Berisha del në balkonin e apartamentit të ti dhe i flet disa deputetve apo militantve të rithe me limit? Ata mund t'i marrë edhe në shpia i qakë. Qakë, asgjë. Ka thënë do i gjë ma thoni në një gjykim, ose në një ide të re që ta gjykojmë. Ata gjë dhe ato do fitojmë, do ecim. Është në prepambetjet madhe mendore, si politikanë. Po, është një mesazh që i jep për shkakun edhe elektoratit që ja, unë jam me ju, ose ja ku i kam bështetësit. Më duket se ju po prisni, ju të gjithë po prisni petulla nga qielli. Elektorati do të kishte vajta tjena. E ke parë sa ka. Si më flisni kështu?